Vlera dhe rëndësia e kurbanit për Allahun. Kurbani është një nga adhurimet më të mëdha në Islam, një akt i pastër devotshmërie dhe bindje ndaj Allahut. Ai nuk është vetëm një ritual i jashtëm, por një përjetim i thellë shpirtëror që lidh zemrën e besimtarit me krijuesin e tij. Përmes kurbanit, besimtari dëshmon se është i gatshëm të sakrifikojë nga ajo që ka më të dashur, vetëm për hir të Allahut. Allahu i madhëruar thot në Kuranin famlart: "Fesalli li rabbike wanhar", prandaj falu për Zotin tënd dhe bëj kurban. Surja Kauthar, ajeti 2. Ky ajet tregon qartë se kurbani është një formë adhurimi e lidhur drejt për drejt me namazin, dy nga shtyllat kryesore të afrimit me Allahun. Kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Thuaj, namazi im, kurbani im, jeta ime dhe vdekja ime janë për Allahun. Ky ajet tregon qartë pra se sa e rëndësishme është adhurimi për Allahun dhe kurbani për Allahun. Një nga momentet më madhështore që shpjegon rëndësinë e kurbanit është historia e pejgamberit Ibrahim, paqja qoftë mbi të, dhe djalit të tij Ismailit, paqja qoftë mbi të. Allahu e sprovoi Ibrahimin me një provë shumë të rëndë, duke urdhëruar të sakrifikonte djalin e tij. Ai nuk hezitoi, por ju bind plotësisht urdhrit të Allahut. Allahu thot: "Kur të dy ju dorëzuan urdhrit të Allahut dhe ai e shtriu atë me fytyrë për tokë, ne e thirrëm: O Ibrahim, ti e përmbushe ëndrrën." Surja Safat 103-105. Kjo ngjarje madhështore na mëson se Allahu nuk kërkon gjakun apo mishin, por sinqeritetin dhe devotshmërinë, siç thuhet në Kur'an. Tek Allahu nuk arrin as mishi as gjaku i tyre, por tek ai arrin devotshmëria juaj. Surja El-Hajj 37. Kurbani është një mjet për pastrimin e zemrës nga kopratësia dhe egoizmi. Ai na mëson të japim nga ajo që duam dhe të kujtojmë se çdo gjë që kemi është amanet nga Allahu. Në një botë ku materializmi po dominon, kurbani na rikthen tek vlerat e sakrificës dhe solidaritetit. Pejgamberi Muhammed, paqja dhe mëshira e Allahut qofshin mbi të, ka thënë: "Nuk ka vepër që e bën biri Ademit ditën e Kurban Bajramit më të dashur tek Allahu sesa kurbani." Transmeton Imam Tirmidhiu. Ky hadith tregon qartë pozitën e lartë që ka kurbani tek Allahu dhe rëndësinë e këtij adhurimi për çdo besimtar që ka mundësi ta kryejë. Një tjetër dimension i rëndësishëm i kurbanit është ai social. Islami na mëson që mishi i kurbanit të ndahet në mënyrë të drejtë për familjet në nevojë, për të afërmit dhe për të varfrit, të sëmurët, jetimet, bonjakët. Kjo krijon një ndjenjë të fortë solidariteti në shoqëri. Pejgamberi Muhammed a.s. ka thënë: "Hani prej tij, ushqeni të tjerët dhe ruani një pjesë." Kurbani është gjithashtu një shprehje mirënjohës ndaj Allahut për furnizimin që na ka dhënë. Ai na kujton se çdo mirësi që kemi vjen vetëm nga ai. Kur besimtari thërr kurbanin me niyetin e pastërt, ai e bën këtë duke kërkuar kënaqësinë e Allahut dhe duke shpresuar në shpërblimin e tij. Allahu thot: "Pra thuaj, namazi im, kurbani im, jeta ime dhe vdekja ime janë vetëm për Zotin e botëve." Ky ajet përmbledh thelbin e jetës së një besimtari. Çdo veprim duhet të jetë për hir të Allahut, përfshirë dhe kurbanin. Kurbani është një shkollë e madhe edukimi për besimtarin. Ai na mëson bindjen ndaj Allahut, edhe kur nuk e kuptojmë plotësisht urtësinë e urdhrit. Ai na mëson sakrificën, durimin dhe përkushtimin. Ai gjithashtu është një mjet për edukimin e brezave të rinj, duke i mësuar ata për vlerat e fesë dhe rëndësinë e ndarjes me të tjerët. Pejgamberi Muhammed, paqja qoftë mbi të, e praktikonte kurbanin çdo vit dhe i nxiste sahabët që ta bënin këtë. Ai vetë bënte kurban për veten dhe për ummetin e tij, duke treguar kujdesin dhe dashurinë për besimtarët. Në ditët e sotme, kur shumë familje jetojnë në varfëri, kurbani merr një rëndësi edhe më të madhe. Ne jemi shtrirë në 10 fshatra me dekada duke bërë shpërndarjen e kurbanave për familjet në nevojë. Këtë aktivitet mund ta mbështesni përmes shoqatës Kutia e Shpresës. Prandaj, neve na jepet një mundësi për të ndihmuar ata që kanë nevojë dhe për të sjellë buzëqeshje në fytyrat e tyre. Një pjesë e vogël nga pasuria jonë mund të jetë një ndihmë e madhe për dikë tjetër. Në fund, duhet të kujtojmë se vlera e kurbanit qëndron në sinqeritetin e zemrës. Allahu nuk shikon pamjen e jashtme, por qëllimin dhe devotshmërinë tonë. Prandaj le ta bëjmë këtë adhurim me zemër të pastërt dhe me niyetin e drejtë. Kurbani është një mundësi për të u afruar me Allahun, për të pastruar shpirtin dhe për të ndihmuar të tjerët. Ai është një kujtesë se jeta jonë duhet të jetë e mbushur me sakrificë, përkushtim dhe dashuri për Allahun. Le ta shfrytëzojmë këtë ibadet për të fituar kënaqësinë e Allahut dhe për të ndërtuar një shoqëri më të drejtë dhe më të mëshirshme. Shoqata Kutia e Shpresës. Këtu mund të kontriboni për kurbanët tuaja. Esselamu alaikum, paqja dhe mëshira e Zotit qoftë me ju.